حب الصحابة كلهم لي مذهب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما من الله في لايم الله رلاف درايم صلوات السلام محمد صلى الله عليه وسلم إدرغيم. تندرور ولزر بربيغاتيفة مدشتورة تسلات نكذن الله سبحانه وتعالى është se në ka mundësu të takohemi në këto kuvendet të diturisë, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që të na japë begati. Me dituri të ndëruar vëllezër, besimtari e adhuron Allahun subhanahu wa taala ashtu siç duhet. Me dituri, besimtari e përmison sjelljen e tij. Me dituri, besimtarët në mes vete i largojnë zënkat apo problemet të cilat i kanë. Besimtari i cili stoliset me dituri është shëmbëlltyr kur flet, shëmbëlltyr kur hesht, shëmbëlltyr kur ec, në tërë jetën e tij është shëmbëlltyr. Andaj, të nderuar vëllezër, ligjërata jon ka të bëjë me diturinë. Do të flasim rreth vlerës së dijes, pengesat në rrugën e kërkimit të diturisë dhe edukata e kërkuesit të diturisë. Është temë e madhe, mirë po me lejen Allahut do t'i marrim gjërat më kryesore. Të flasësh për vlerën e diturisë është gjë e madhe. Si të mos jetë e madhe kur Allah subhanahu teala mesazhin e fundit e filloi me urdhrin kuranor Iqra. Ky urdhër, pra lexo, i erdhi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për në bërë me dije çfarë vlere e gëzon dituria në fen islame. Ky urdhër është për profetin sallallahu alaihi wasallam dhe për mbar umetin e ti. Po ashtu, prej ajeteve që flasin dhe të regojnë për vlerën e dijes, është ajeti ku Allahu Dhul Gjelal e ka bërë bashk dëshmin e ti, dëshmin e melekëve dhe dëshmin e dietarëve, duke pohuar se është i vetmi që meriton të adhurohet. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. الله دشمن ملكت dhe dietarët se nuk meriton të adhurohet askush me të drejtë përveç ti. Dhe Allahu është ai që zbaton drejtësinë. Kjo ajet të nderuar vëllezër flet për vlerën që ka dituria dhe dietarët. Nga se Allahu Dhul Gjelal i zgjodhi dietarët ti bëj bashk me veten e ti dhe me melekët për të dëshmuar dëshmin më të madhe, dëshmin e tauhidit se është i vetmi i cili meriton të adhurohet. Po ashtu prej gjërave që të regojnë lejrën e diturisë, është ajeti kuranor ku Allahu Dhul Gjelal i thot Muhammedin sallallahu alaihi wasallam që ti kërkoj Allahut ti ashtoj dijen. Wa qur rabbi zidni ilma, dhe thuaj o Allah, mashto diturin. Allah nuk i tha dhe thuaj o Allah mashto pasurin, dhe nuk i tha o Allah thuaj Muhammed mashto o Allah fuqin, mirë po i tha thuaj o Allah mashto diturin, o Zoti im mashto diturin. Kjo tregon vlerën e madhe që gëzon dituria në fen islame. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, pasi që e falte farzin e sabahut, e bënte këtë lutje: Allahumma inni es'eluke ilman nafian wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. O Allah, unë kërkoj prej teje dije të dobishme, furnizim halal dhe vepra të pranuara. Përse fillimisht fillojmë me diturinë? Për faktin se përmes diturisë pastaj di ta bëj dallimin se çka është halal dhe çka është haram. Po ashtu Muhammedi alayhi salatu wasalam ka thënë: Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'. O Allah, unë kërkoj të më mbrosh nga dija e cila nuk ka dobi. Me këtë na bën me dije se dituria është dy lloje: dituri e cila është e dobishme dhe dituri e cila është e padobishme. Dituri e cila të largon nga Allahu, ajo është dituri e padobishme. Ndërsa një dituri e cila të afron tek Allahu, ajo dituri është dituri e dobishme, e lusim Allahu subhanahu wa taala të na jap dituri të dobishme. Me qenë se Muhamedi alayhi salatu wasalam
e ka bërë këtë lutje. Pyet vetën tënde kur e ke lutur Allahun subhanahu wa taala të të jap diturinë të dobishme. Çdo e shtoje këtë lutje, nga sa Allahu subhanahu wa taala është ai i cili të jep sukses, ta ndjekësh rrugën e diturisë. Po ashtu, prej ajeteve që tregojnë vlerën e dijes, është edhe ajeti kuranor, Yerfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu i ngrit besimtarët në mesin e jush, në mesin tuaj, dhe i ngrit në shkallë të larta ata të cilëve u është dhënë dituria. Dietarët janë të respektuar në këtë botë, mirë po Allah subhanahu wa taala në botën tjetër do t'u jap atyre shpërblime madhështore. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka treguar që përmes Kur'anit Allahu Dhul Jalal disa njerëz do t'i ngrit dhe disa të tjerë do t'i poshtroj. Inna Allaha yarfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Allahu përmes këtij libri, pra Kur'anit, disa njerëz, disa popuj i ngrit dhe disa të tjerë i ul. Në qoftë se e lexojmë Kur'anin, e meditojmë, ju përmbajemi urdhrave të tij, atëherë Allahu subhanahu wa taala do të na jap jetë të këndshme në këtë botë. Edhe në botën tjetër do të shijojmë xhenetet e tij. Mirëpo në qoftë se e lexojmë Kur'anin, shkel e shko, apo nuk e lexojmë fare dhe ja kthejmë shpinën, atëherë do të kemi jetë jo të mirë në këtë botë, jetë jo të mirë në këtë botë dhe sigurisht se nuk do të kemi jetë të mirë as në botën tjetër. Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot në hadith: "Men salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna." Në këtë hadith na tregon se rruga për në xhenet lehtësohet nëse e ndjekim rrugën e nxënjes e dijes. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ai që ndjek rrugë për të kërkuar dituri, Allahu përmes saj do t'ja lehtësoj rrugën drejt xheneteve të tij. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar që veprat e njerëzit ndërpriten. Mirpo ka vepra të atilla të cilat vazhdojnë t'i vinë edhe pasi që të vdes. Idha matal insan inqata anhu amaluhu illa min thalathatin. Kur të vdes njeriu, pra besimtari, do t'i ndërpriten të gjithë veprat, përpos tre prej tyre: illa min sadaqatin jariyatin, përpos një lëmoshe rrjedhëse që e kalon një hajrat, o ilmin yuntafa bihi, ose një dije prej së cilës të tjerët përfitojnë, o waladin salihin yad'u lahu, ose e kalon një fëmijë i cili lutet për të. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka treguar që kërkimi diturisë është obligim për çdo besimtar. Në një hadith thuhet: "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Kërkimi i dijes është obligim për çdo musliman. E dietarët kanë treguar që dija fetare ndahet në 3 degë. Dega e parë, dituri fetare e cila është obligative për secilin individ, për secilin person. Pra, është ajo dije që besimtari duhet të mësoj si të marr avdes, duhet të mësoj si ta fal namazin e kështu me radhë. Ndërsa dega e dytë është ajo dituri që e kanë obligim një pjesë e muslimanëve, që në qovë se e marrë nga dituri ajo pjesë e muslimanve, atëherë bie obligimin ndaj të tjereve. Kjo dituri është dituria rreth usuli fikut, dituria e fikut, dituria e gjuhës arabe, e kështu më radhë. Ndërsa, dega e tretë është dija fetare që mësimi i saj është vullnetar, si studimi i holësishëm i bazave të argumenteve, apo mësimi i ibadeteve vullnetare ndaj një të padituri. Hadithet dhe ajetet që flasin rreth dijes janë të shumta, mirë po ne do të mjaftohemi vetëm me këto. Ndërsa sa u përket fjalëve të dietarëve që flasin rreth vlerës së dijes, sigurisht se janë të shumta. Ne do t'i përmendim vetëm disa prej tyre.
Imam Ahmedi, imami i Ehlus Sunnetit dhe xhamatit ka thënë: "Asgjë nuk është e barabartë me diturinë." Me kusht, në qoftë se njeti është i sinqertë. Ata i kanë thënë: "O Ebu Abdullah, atëherë si ta përmirësojmë ne njetin?" Ka thënë: "E bën njetë me kërku diturinë që me largu injerancën nga vetja jote dhe nga të tjerët." Ndërsa Abdullah ibn Mubareku ka thënë: "Pas pejgamberllokut, pas pejgamberllokut, profecisë, nuk di pozitë më të lartë, nuk di pozitë më të lartë dhe më me vlerë se sa përhapja, e diturisë." Ndërsa ibn Kaimi, Allah mëshiroft, ka thënë: "Shumë dietar kanë treguar se vepra më e mirë pas farzeve është kërkimi i diturisë." Këto ishin disa ajete, hadithe dhe fjalët e dietarëve që flasin rreth vlerës së dijes. Tani do t'i marrim 10 pengesa në rrugëtimin e diturisë. I mësojmë këto pengesa që ti evitojmë, që Allah subhanahu wa taala pastaj të na jap dije të dobishme. Pengesa e parë është qëllimi i keq. Qëllimi apo njeti është themeli i një vepreje. Nëse njeti është i mirë, atëherë do të korrim sukses. Nëse njeti nuk është i mirë, atëherë do të dështojmë. Ka thënë Abdullah ibn Mubareku: "Rubba amelin saghirin të adhim hunia, o rubba amelin kebirin të saghir hunia." Sa vepra të vogla, njeti i mirë i bërit të mëdha, dhe sa vepra të mëdha, njeti i keq i ka bërë të vogla. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa." Vepra shpërblehen sipas niyeteve, dhe secili do ta marr atë që ka bërë, që ka pasur për qëllim. Niyeti të nderuar vëllezër ndodh që të përlyhet apo të dobësohet. Ndoshta dikush dëshiron përmes diturisë të arrijë famë, apo dëshiron që ku të shkojnë në një mezlis, t'ja bëjnë një vend të posaçëm atij që ky të flasë. Për këtë arsye besimtari duhet ta luftojë veten e tij, nefsin e vet, egon e vet, që ta përmirësojë jetën. Sufjan ath-Thauri ka thënë: "Nuk kam kuruar, nuk kam shëruar gjë më të vështirë për veten time sesa jeti, nga se çdo herë ai ndryshon." Ndërsa Imam Darakutni ka thënë: "E kërkuam diturin për dikë tjetër posa Allahut, e ajo refuzoi të jetë ndryshe vetëm për hir të tij." Andaj, ka mundësi dikush t'ja nis rrugës së dijes, e njeti nuk e ka të sinqertë, mirë po ku t'i lezoj ajetit kuranore, hadithet profetike, thënjet e dietarëve, sigurisht se njeti ti do të përmisohet dhe Allah subhanahu wa taala do ta por udh në rrugë të drejtë. Pengesa e dytë është dëshira për famë dhe udhëheqje. Dëshiron ky të jetë i pari. Kjo bën pjesë tek njeti, mirë po për shkak të rëndësisë së madhe që e ka, atëherë është të përmendur veçmas. Kërkuesi dijes duhet të ketë kujdes që dijen të mos e kërkoj për famë, nga se kjo gjë është shumë e rrezikshme. Të gjithë e dim që zjarri i xhenemit do të ndizet me tre persona. Ndërta, i dërguari i Allahut e përmendi atë person i cili ka pas dije dhe i ka mësu të tjerët, ka lexu Kur'an për vete dhe i ka mësu të tjerët. Allahu do t'i thot që të kam dhënë të mira, dhe ky i pohon të mira që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala. Dhe Allahu i thot: "Çfarë ke bën me ato të mira të cilat i kam dhënë?" "O Allah, kam lexu dhe i kam mësu të tjerët për hir të ndin Kur'an dhe dije fetare." Allah i thot: "Gënjen." Allah i thot: "Gënjen." Pastaj i thot: "Ti ke mësu të tjerët me të thonë që je i ditur." Dhe kështu është thonë. Andaj u thot melekëve të ti që ta marrin dhe ta tërheqin zvarë me përfityre dhe ta fusin në zjarë të gjehenemit. Kjo është rreziku i atyre
të cilët dijen nuk i kanë kërku për hir të Allahut subhanahu wa taala. Ka pas prej sahabëve kur e ka transmetuar këtë hadith i ka rënë fikt. Nga se është shumë hadith i rrezikshëm. Për këtë arsye secili prej nesh duhet t'i ja rikujtoj vetes këtë hadith dhe të bëj kujdes. Selefët të parë thanë të mirë nuk e dëshironin famën. Për këtë arsye Bishr ibn al-Harith ka thënë, ai që e do famën nuk i është frikësuar Allahut. Ndërsa Ibrahim ibn Adhemi ka thënë, nuk është i sinqert me Allahun ai i cili e do famën. Pengesa tretë, neglijenca për të marrë pjesë në kuvendet e diturisë. Neglijenca për të marrë pjesë në kuvendet e diturisë. Elhamdulillah, në çdo qytet të Kosovës besoj që ka kuvendet e diturisë. Mirë po, ndoshta numri i pjesëmarrësve është i pakt. Sikur këta ta dinin çfarë të mira do të arrijnë nëse marrin pjesë në kuvendet e diturisë, nga asnjë kuvend nuk do të mungonin. Këtë të mira na tregon mësuesi i njerëzimit, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku thotë: Mejtema qawmun fi beytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fi ma bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'inda. Sarcha mblidhet një grup njerëzish në një prej shtëpive të Allahut për ta lexuar dhe studiuar Kur'anin me zvete. Allahu subhanahu wa taala u çon këtyre të mira. Cilat të mira? I ka plën mëshira Allahut, i ka plën qetësia, melekët i rrethojnë dhe Allahu i përmend tek ata të cilët janë tek Allahu subhanahu wa taala. Mjafton vetëm njëra nga këto dobi që besimtari çdo herë të marr pjesë në kuvendet e diturisë. A nuk i qef që Allahu me ta përmend emrin tek melekët e tij? A nuk i qef që Allah me të mëshiru, me të kaplu qëtësia, me leket, me flatrat e tyre të të mbulojnë? Mirë po njeri është gafil ndo njerë dhe nuk i kujton këto mirësi të cilat mund t'i arri në kuvendet e diturisë. Pengesa katërt është arsyetimi se është i angazhuar me shumë punë. Ndoshta efton një vëlla musliman të marë pjesë në derse, thot jam shumë i angazhum, e bëj këtë pun, e bëj atë pun. Mirë po në qofë se është i sinqert me Allahun subhanahu wa taala, a i duhet të caktoj kohë, edhe për punën e dunjas, po edhe për punën e ahiretit. Nga se për mes dijes, e largon ignorancën dhe adhuron Allahun subhanahu wa taala, ashtu si që duhet. Mësaroni se, dija nuk arrijet në kokër shvinës. La yunalu le ilmu, birahatil gjeset. Ka thonë dikush prej të parve tanë, la yunalu al-ilmu bi rahatil jasad. Dija nuk arrijet në kokër shpinës duke pas si trupin rahat. Mirë po duhet mu mundu. Edhe për dunja puna, mirë po mos e anashkalo diturinë fetare, këtë trashëgimi të cilën e kanë lënë profetët. Pengesa e pestë është neglizhenca duke mos e kërkuar diturinë në vegjli. Nëse Allah subhanahu wa taala ka uzu e ti je i ri në mosh, atër kërkoj e diturin që në fëmjëri. Nga se ajo dije e cila meret në fëmjëri do t'jetë më e fort dhe do t'i ashojsh hajrin edhe në atë kohë, po edhe ku t'i bash disa vite. Për këtë arsye Hasan el Basriu ka thënë, talebul hadithi fi sigari ken nakshi fi l'hajri. Kërkimi i hadithit në vegjli është sikur se gdhendja në gur. Ndërsa të tjerët kanë thonë, ndërsa kërkimi i dijes në pleqëri është sikur se gdhendja në ujë. Nga se dija cila merret në pleqëri harrohet shumë shpejt. E dituria që merret në vegjli atëherë është më e fortë. Mirë po besimtari nuk duhet të bëhet pesimist. Gase ka prej sahabëve të cilët e kanë panu islamin
dhe i kanë pos bajaj gjithë dhite. Mirë po ju kanë qasë dijes dhe Allah i ka dhënë dije. Kemi edhe sot jo besimtar të cilët e pranojnë islamin, pastaj merren me dituri islame dhe Allah u jep dije të madhe. Andaj, ti përderi sa je gjallë, duhet të kërkojsh dije, nga se je në ibadet. Përderi sa e kërkon dijen të je në ibadet. Allah u thot, wa abud rabbeke, hatta je e ti e kel jekin. Adhuroje Allahun, deri sa të të vi vdekja. Ti adhuroje Allahun, me qka? Me dituri. Dikujt ja ka hapë Allahu një rrugë të hajrit, një derë të hajrit tjetër, ndoshta fal namaznate, apo tjetëri jep sadaka, apo tjetëri ban bamirësi tjera. Ti adhuroje Allahun subhanahu wa taala me dituri. Pengesa 6 është mosgatishmëria për kërkimin e diturisë. Dikush që nuk është i gatshëm me kërku dije. Pse? Nga se është i angazhuar me meselet çka po ndodh në Kosovë, çka po ndodh në këtë botën. Merret me lajme, merret me gjëra të kota ndoshta, të cilat ja dobësojnë edhe imanin, mirë po edhe pengojnë për mos me kërku dituri. Fatkeqësisht, të tillët ndoshta nuk e dinë as ABC-n e Islamit. Mirë po, e gjenë që në gjëra të tjera, jashtë a fesë, mund të komentoj dhe t'japë të drejt vetës, gjëse kam rritë dikun. Pengesa e 7 është lavdërimi dhe pastrimi i vetës. Lavdërimi dhe pastrimi i vetës. Lavdërimi i vetës në kupton që kërkusi dijes të thotë, ja une kam rritë diqa, apo të japë vetës epitete të ndryshme, apo të tjerën kur ta lavdrojnë, këtë ndihet pak si i gëzushëm. Do të bëj kujdes besimtari. Përse? Nga se Allah subhanahu wa taala thot në Kur'an, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimen ittaqa." Mos e lavdëroni veten tuaj, nga se Allah e di se kush është i devotshëm. Mirë po, në qoftë se dikush e lavdëron besimtarin për një vepër që ai e posedon dhe e ka, atëherë ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Tilka ajilu bushra al-mu'min." Kjo është përgëzimi i përshpejtuar që Allah ja jep besimtarit në këtë botë. Ndosë që dikush vërtet ka dije dhe të tjerët e livdojnë. Mirë po kjo nuk ban ta livdoj vetën, mirë po dhe të tjerët kur ta livdojnë, kjo duhet do më thonë të jetë vetë kritik. Nga se, ka mundësi që kjo ku të është mes ti dhe Allah s.a. ti bëjë më katë Allah ndoshta. Dhe si kur ta din të lavdërusi se qëfar gjendje ka kjo person, nuk do të lavdëron të. Pengesa atet është mos praktikimi i dituris, apo mos jetësimi i dituris. Diturim se pëmarim na, pëmarim për me praktiku. Në qëfë se nuk i praktikojmë dijen, atëherë rezikojmë që dituria tjetë argument kundra nesh, po dhe rezikojmë që ta humbim dijen. Allahu subhanahu wa ta'ala thotë, Ja ju alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. O ju besimtar, pse po e thoni atë që vetë nuk e bëni? Është shumë e urrejtur tek Allahu ta thoni një gjë të cilën ju nuk e bëni. Dituria e dobishme duhet të jap frytet e saj. Në qoftë se nuk ka fryte, atë nuk është e dobishme. Për këtë arsye, edhe i dërguari Allahut ka thënë, El-Kur'anu hujjatun laka wa alejk. Kur'ani është argument për ty ose kundër teje. Nëse punon sipas Kur'anit, është argument për ty. Nëse ja kthen shpinën porosive të Kur'anit, është argument kundër teje. Atë ditë kur do të kesh shumë nevojë për Kur'anin, atëherë nuk bën Kur'anin ndërmjetësim për ty. Si dërguari Allahut ka thënë, "As-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah." Kurani dhe agjerimi bëjnë ndërmjetësim për robin në ditën e kiametit. Iqra'u al-Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafian li ashabi. Lexojini Kur'anin se Kurani do të bëjë ndërmjetësim për ata të cilët e kanë shoqëruar dhe kanë lexuar Kur'anin. Abdullah ibn Mesudi ka thënë, nuk është dija duke mësuar shumë hadithe. Mirpo dituria e vërtet është
t'ja kemi frikën Allah subhanahu teala. Ndërsa Muhammed ibn al-Munkadir ka thënë, dija e thërret punën, kërkon t'i përgjigjet, për ndryshe ajo ik. Pengesa e nëntë është humbja e shpresës dhe nënçmimi i vetes. Humbja e shpresës dhe nënçmimi i vetes. Unë, ti, Imam Buhariu, Shejhul Islam Ibn Taymije dhe dietarët e tjerë e kemi një emrus të përbashkët. Të gjithë Allah subhanahu teala na ka lind pa dituri. Këtë fakt Allah dhul Gjelal e pohon në Kur'an ku thot Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allahu ju ka nxjerr nga barçet e nënave tuaja dhe ju nuk dini asgjë. Pra lind pa dije. Mirpo çdo herë ti duhet të bësh përpjekje të kërkosh dituri dhe Allah subhanahu teala do ta shohë se ka më dhon sukses. Pra vllajim mos e nënçmo veten, mirpo merri sebepe dhe kërko dituri. Dhe diçka që duhet të kemi kujdes dhe duhet ta kemi parasysh është të largohemi nga mëkatet. Imam Shafiu ka thënë Shakjautu ila wakiin sua hifdhi fa arshadani ila tërki l'maasi wa akhbarani bi anë l'ilme nurun wa nuru Allahi la juhda li asi. Ju ankova wakiut se me kujtesën jam keq dhe më këshiloji nga mëkatet dorë të heq. Se dituria është dritë më tregoj më parë, e drita Allahut nuk dhurohet ndër mëkatar. Pengesa e 10 është zvarritja. Çka nënkuptojmë me zvarritje? Me zvarritje nënkuptojmë që besimtari të thotë, ajt se inshallah ka kohë kur do të kërkoj dituri. Njëherë të punoj, të martohem, nuk e di çka. Kjo zvarritje, kanë thënë disa prej selefëve, është prej ushtarëve të shejtanit. Ndërsa Hasan al-Basriu ka thënë, kujdes nga zvarritja. Ti e ke ditën e sotit. Nëse e shfrytëzon mirë, ti nuk mund ta dish nesër a do të jesh gjall apo jo. Andaj shfrytëzoje ditën e sotit sikurse të jetë dita jote e fundit. Që të dalësh para Allah subhanahu teala, që të dalësh para Allah subhanahu teala façebardh. Këto ishin 10 pengesa që duhet ti mënjanoj, e me lejnë Allah subhanahu teala është e udhës ti përmendim shkurtimisht edhe 10 norma apo rreth 10 edukata me të cilat duhet të stoliset kërkuesi i diturisë. Tash këto norma apo këto edukata, mbase kanë diçka të përafërta me këto pengesat, po inshallah nuk është problem. E para, kërkuesi i diturisë duhet të stoliset me durim. Durimi besimtarin duhet ta shoqërojë çdo herë, sidomos në kërkimin e diturisë. Ja ju alladhina amanu sbiru wa sabiru. Allah thot, o besimtar, bëni durim dhe nxiteni njëri tjetrin të jeni të tillë. Nëse njeriu nuk bën durim për të nxënë dituri, do të mbetet xahil tërë jetën e tij. Nëse njeriu nuk bën durim për të nxënë dituri, do të mbetet xahil tërë jetën e tij. E dyta, vepra jote të jetë e sinqertë. Këtë rrugë të dijes që po don me ndjek, synon me të me kënaq Allahun. Synon me të me kënaq Allahun subhanahu wa taala. Nga se kemi hadithe kërcënuese, i dërguari Allahut ka thënë, "Men talaba al-ilma li yujariya bihi al-ulama aw li yumariya bihi as-sufaha aw yasrifa bihi wujuha an-nasi ilayhi adkhalahu Allahu an-nar." Ata i cili kërkon dituri që të krenohet para dietarëve, ose të polemizoj me mendje lehtët, ose përmes saj njerëzit t'i kthejnë shikimet tek ai, të tillin Allahu subhanahu teala do ta fus në zjarr. Allahu na ruaj. E treta është jetësimi i dijes, pra diturinë të cilën Allahu na ka dhënë ta praktikojmë. Diturinë të cilën na ka dhënë Allahu ta praktikojmë. Ngase ne duhet me adhuru Allahun me dituri. E katërta, ndjenja se Allah subhanahu teala të vëzhgon çdo herë. Kjo ndjenjë duhet ta shoqëroj besimtarin çdo herë. Besimtari ta di që Allahu e shikon,
ta ketë gjuhën e ti të njohë me dhikër, të lexoj sa më shumë Kur'an, dhe ta lutë Allahun sa më shumë që t'i japë diturit e dobishme. E vendi më i mirë për lutje është të sejzja. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë: Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid. Fa akthiru ad-du'a. Robi më afër me Zotin është kur është në sejdë. Andaj ka thënë bani dua, dua sa më shumë. E pesta shfrytëzimi i kohës. Kapitali më i çmuar që e gëzon besimtari është koha. Andaj duhet ta shfrytëzoj kohën për me adhuru Allahun subhanahu wa taala përmes kërkimit të diturisë. E gjashta, kujdes e mos u merr me mos pajtimet e dietarëve. Ke hi në rrugën e dijes, mos u merr me polemikat të cilat i kanë dietarët mes vete, nga se mund të privohesh nga shumë të mira. Merru, do më thonë qasë dijes, ashtu si që duhet. Lexoj librat bazë, pastaj kalo në librat pak më të vështirë. E shtata, perfekcionimi. Nëse mëson Kur'an, mësoj ashtu si që duhet. Nëse mëson hadithe, mësoj ashtu si që duhet. Para se të mësosh Kur'an, lexo te hoxha. Edhe hadithe po ashtu. Pse ka mundësi e lexon faqen gabimisht dhe e mëson gabimisht përmendsh. Për këtë arsye, lexon para hoxhës fillimisht, e ke në rregull leximin, pastaj e mëson faqen përmendsh e kështu me radhë. E teta, leximi i librave. Besimtari fillimisht duhet ta kërkojë diturinë tek hoxhallarët. E ka dëgjuar një libër komplet. E dëgjon prapë të dytin, të tretin. Pastaj mund të lexojë para hoxhës një libër tjetër dhe hoxha t'ia shpjegoj librin këtij nxënësi. Mirpo, nuk duhet ta marr diturinë fillimisht vetëm nga librat. Dija merret duke i thy gjunjet para dietarëve. Pastaj dal nga dal mund të kërkoj dituri edhe vetë në shtëpinë e ti. Mirë po ku ka probleme, ku s'kupton gjëra, duhet ta pyes hoxhën e ti. E nënta që është shumë e rëndësishme, është përzgjedhja e shokut. Në këtë rrugëtim të dijes, duhet ta përzgjedhësh një shok të mirë. Një vëlla të devotshëm, i cili ka ambicie të kërkoj dituri. Nga se, shoku ndikohet për shokut. El mar'u ala dini khalili. Feljendhur e hadukum me një khalil. Njeriu është në fen e shokut të ti. Andaj se cili për jush, le të shikoj se këpo e shëqëron. A i kërkon dituri, edhe ti kime kërku dituri. A i agjeron të hanë të tete, edhe ti kime agjeru. Nga se ndikohet besimtari prej besimtarit. E dhjeta dhe fundit është sjellja e mirë me hoxhën. Si që thamë, dijen duhet ta kërkosh fillimisht te hoxha. Andaj duhet të bësh sabër. Edhe ti me hoxhën, po edhe hoxha me ty. Hoxhën duhet ta therrasësh o hoxha ynë. Jo më thonë o hoxh filani. E lere më ta therrasësh vetëm me emër. Nga se përderisa baban tënd nuk e therret me emër, si valla e therret hoxhën me emër. Po ashtu duhet të bësh kujdes që mos i parashtrosh hoxhës pyetje provokative. Duhet të bësh kujdes në mëxhlisin e hoxhës mos ta ngritër zërin lart. Edhe edukata të tjera të cilat i kanë përmendur dietarët, ajo që tham ishte pak, ajo që kanë mbetur është shumë, po inshallah mjaftohemi me kaç, duke lutur Allahun subhanahu wa taala të na jap dijet e dobishme dhe të na mundësoj të punojmë me këtë dituri të cilën Allah subhanahu wa taala na jep.